më shumë guxim në luftën kundër korrupsionit. Kërkesën ndaj drejtuesve të institucioneve kryesore të drejtësisë, Antony Blinken, sekretari amerikan i shtetit, e zbuloi në platformën X pas mbylljes së vizitës në Tiranë. Pas takimit të zyrtar me kreun e SPAK Altin Dumani, të gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj, gjykatës së lartë Sokol Sadushi dhe Ilidës Artur Metani, numri 2 qeverisë amerikane vlerëson se është koha që ligji të sundoj dhe ku qytetarët duhet të jenë përfitues të saj. Ky është momenti që institucionet e reja të drejtësisë të veprojnë me guxim ndaj pandëshkueshmërisë dhe të nxisin besimin e publikut në sundimin e ligjit. 7 vite pas bërjes e reformës në drejtësi, Antony Blinken shkruan se zbatimi i saj nuk ka qenë lehtë e as i përsosur. Reforma nuk është as e shpejtë, as e përsosur, as e lehtë. Këto sfida janë të mëdha, por Shtetet e Bashkuara qëndrojnë fort pas këtyre institucioneve dhe do të mbeten të palëkundura në mbështetjen tonë. Edhe në konferencën e përbashkët përshtyp me kryeministrin Edi Rama, sekretari i shtetit Antony Blinken e cilësoi reformën e drejtësi një proces ende jo perfekt që ka regjistruar rezultatet e para në ndëshkimin e zyrtarëve të lartë të korruptuar dhe të kriminalëve.